kam 11 vite me partnerin tim. Dhe një që në klasë të 6, jemi bashkë. Unë me Dartin jemi njohur në shkollë, tek Fanoli. Me mbaj mend ka qenë e 6-ta B. Dhe vetëm kur vjet dikush e thot, jo, nuk jetë bëja jeta Aja, dhe shkoj tek Aja. Personi i parë që më ka folur ka qenë Darti. Mbaj mend që vitet e para kemi qenë shok të ngushtë, edhe pse unë kam pasur pëlqim. Shkuam në gjimnaz përsëri bashk, kemi pasur një moment ku kemi qenë tip të lidhurish. Nga këto lidhjet që ti lidhesh me tjetrin edhe nuk e takon për 3 muaj se janë pushimet verore. I kisha pasuardhjen e Facebookut, i shkruaja romane të gjata, kur qetësohesha, futesha tek Facebooku vet, e fshija, do t'i që një ditë e pa mesazhin. Kështu ndam edhe rrugët tona u ndanë për fiks 20 ditë edhe pastaj filluam shkollën prapë bashkë. Në universitet unë vendosa që të shkoja në Gjermani. Para se të shkoja në Gjermani, mbaj mend që më ka thënë që do të doja që ne t'i jepnim edhe një shans tjetër njëri tjetrit. Kisha frikë se nëse do ndahesha një herë tjetër, po këtë herë seriozisht nga Darti, nuk do humbja vetëm një partner, po do humbja edhe shokun tim të ngushtë. Më vjen një mesazh nga Darti pas një viti, që nuk kishim pasur asnjë lloj kontakti, dhe më dërgon vetëm një zemër. Që në atë moment deri sot, 11 vite e 1 muaj, ne nuk kemi ndarë më kurrë. E kam kuptuar këtu sa shumë e dua edhe sa shumë dua të jem me të. Darti është djali më i mirë që mund të ekzistojë. Në gjërat e shtëpisë, jemi të dy të përfshirë, te fëmijët, jemi të dy të përfshirë, madje te fëmijët është ai më i përfshirë sa unë. Unë jam shumë e lumtur që kam bërë 2 çuna fantastik me një djalë si Darti. Darti erdhi me mua në sallën e lindjes, që ishte e veçantë se nuk parandodh që ta fusin në operacion. Dhe mbaj mend që vetëm se Darti ka qenë aty, kam qenë kështu e lirshme, se e dija që kam një person që çdo gjë që mund të më ndodhi, ai është aty edhe do e shofi bebin. Dhe unë do doja shumë që ata të merrnin 100% e Dartit.